Мбрам рэсорас нистэне 25 минута, полиция ньофтон се на ругën Гарибалди на Тирана и дюшури ме инициалет НБ и витлиндjes 1970 ме сике ка вра груан e ти те витлиндjes 1975 дhe ка лендуар вajzen e ти те витлиндjes 2000. Pas pranimit e informatës, njësit relevante si dhe prokurori shtetit kanë dalë në vendin e ngjarjes. I dyshuari është arrestuar dhe si pas informatave të para, i njëti ende nuk është arritur të intervistohet pasi që dyshohet se ai ishte në ndikim të alkoolit. Kështu bën të njohur policia në Prizren.